Shpejt e njoha këtë lule. Kishte patur gjithmonë mbi planetin e princit të vogël, lule shumë të zakonshme, vetëm me një radhë petalesh, të cilat nuk tërheqin vëmendjen e as shqetësonin ndëkënd. Ato shfaqeshin në mëngjes diku mes barit dhe shuheshin në mbrëmje. Por ajo, lulja e veçantë e princit të vogël, kishte mbirë një ditë nga një fare pa njohur e ardhur kush e di se nga ku. Princi i vogël e kishte përgjuar nga shumë afër këtë filiz që nuk ngjante me askënd tjetër. Princi kishte menduar se mos ishte ndonjë lloj baobabi, por filizi i njom shpejt zuri të shndërrohej në një lule. Princi i vogël, i cili po ndiqte lindjen e gongjes së parë, e ndjente se do të shikonte një spektakël madhështor. Lulja nuk nxitonte të qilte, kërkonte ta përgatiste të plot bukurinë e saj, në dhomën e gjelbër ku ishte mbyllur. Aty brenda, ajo zgjidhte me kujdes ngjyrat e saj, vishej ngadalë, rregullonte një nga një petalet e saj. Nuk donte të dilte e zhubrosur si lulkuqet. Kërkonte të shfaqej me tërë rrezatimin e bukurisë së vet. Po, ishte shumë nazelie. Veshja dhe stolisja e saj kishte zgjatur pra ditë me radhë. Edhe pastaj, një mëngjes, pikërisht në orën e lindjes së diellit, ajo kishte shpërthyer. Dhe ajo e cila ishte zbukuruar me aq kujdes, aq kohë në të aguar, duke gogësirë tha: nuk po më del gjumi, ju kërkoj ndjes, jam e pa krehur. Atëherë princi i vogël i shfaqi konsideratën e tij marramendëse. Sa e bukur që jeni. Me të vërtet, u përgjigj butë lulja. Unë kam lindur në agim, në të njëjtën kohë me diellin. Princi i vogël diktoi një nuancë mendje madhësie tek lulja e bukur, por gjithsesi mrekullia e saj të krijonte një lloj mallëngjimi. Sikur pas ka muri, siç duket, është koha për të ngrënë mëngjesin, kishte thënë ajo pas pak. A do të keni mirësinë të mendoni për mua? Edhe princi i vogël, i çoroditur, kishte kërkuar një ujitse me ujë të freskët dhe i kishte shërbyer mëngjesin e ujshëm lules. Ç'është e vërteta, kohë pas kohe, ajo e kishte turbulluar me kotësinë e saj për këdhelse, herë delikate e herë mendje madhe. Një ditë për shembull, duke u mburrur për 4 gjembat e saj, ajo i kishte thënë princit të vogël: mos ki frikë nëse vijnë tigrat. Kthetrat e tyre nuk i bëjnë dot gjë gjembave të mi. S'ka tigra në planetin tim, kishte kundërshtuar princi i vogël. Edhe pastaj kishte shtuar: tigrat nuk han bar. Unë jam një lule, s'jam një barishte, kishte kundërshtuar lulja. Më falni. Tigrat mua nuk më trembin dot. Frikë kam nga rrymat e ajrit. Mos keni gjë ndonjë mbrojtëse. Frikë kam nga rrymat e ajrit. Ajo ishte e çuditshme. Kjo lule kishte diçka të çuditshme brenda saj. Shumë e ngatëruar qenka. Nga u njoha unë me këtë, mendoi princi i vogël. Gjatë natës dua të më fusni në një glob. Këtu tek ju bën shumë ftohtë, fryn nga të gjitha anët. Andej nga vi unë... Por ajo nuk ishte folur më, e kishte ndërprer mendimin e saj. Ajo më parë s'kishte qenë gjë tjetër veç se një farë që nuk dinte asgjë se ç'bëhej jashtë lëvoshkës së saj e që nuk e dinte se nga vinte. Nuk mund t'i njihte planetet e tjerë, e turpëruar nga gënjeshtra naive që po thoshte, të shtiu 2 a 3 herë për t'i hedhur fajin princit të vogël. Ma sollët mbulesën? Unë do të shkoja ta kërkoja, por ju po flisnit. Atëherë ajo e kishte shtuar kollën e saj për ta lënduar në ndërgjegje. Kështu princi i vogël, edhe pse ishte skllav i dashurisë, shpejt kishte dyshuar tek ajo. Nuk duhej t'i kishte marrë me aq seriozitet fjalët e saj, pa ndonjë vlerë të veçantë që i kishin bërë të vuante. Nuk duhej ta kisha dëgjuar.
Më tha fshehtas ai një ditë. Lulet nuk duhen dëgjuar asnjëherë. Duhet t'i shikosh dhe t'u mbash erë. Ajo lulja ime, hieshonte dhe kundërmonte gjithë planetin tim. Por kjo nuk ishte një arsye që unë të ngazëllehesha aq. Ajo puna e kthetrave dhe gjembave që më kishin bezdisur në të vërtet, duhet të më kishte bërë më të ndjeshëm e t'i kisha kushtuar më shumë vëmendje. Gjithnjë fshehtas, ai më pati thënë. Atëherë nuk arrija të kuptoja asgjë. Duhet ta gjykoja nga çfarë kryente, edhe jo nga fjalët që thoshte. Por unë nuk isha në gjendje ta bëja këtë sepse ajo më mbushte me aromë edhe më ndriçonte. Nuk duhet të tregohesha aq mizore i egër, e kurse si ta braktisja. Duhet të isha treguar shpirtgjerë e ta kuptoja, se prapa delikatesës së tepruar edhe dredive, ajo shfaqte dashurinë e saj për mua. Lulet janë kaq kontradiktore, por unë isha shumë i ri e nuk dija të dashuroja.